Që po ndodh me motin, meteorologët tregojnë temperaturat për këtë javë në vendin tonë, ja sa do të arritë termometri. Meteorologët thonë se duke filluar nga dita e mërkurë do të kemi përmirësim të kushteve të motit. Përjashtuar këtë fillim jave ku temperaturat ajrit në orët e mesditës do të jenë rreth vlerave 20 apo ndonjë zonë e izoluar edhe 21 gradë Celsius gjatë ditës së hënë dhe ditës së martë duke filluar nga dita e mërkurë dhe në vijim do të kemi një rritje të ndjeshme të temperaturave të ajrit duke bërë që vlerat maksimale në orët e mesditës kryesisht në jug perëndim të territorit shqiptar të ngjiten deri në 24 apo 25 gradë Celsius. Pritet të kemi ditë të ngrohta në vendin tonë. Gjatë ditës së sotme do të kemi dominim të kthjellimeve, pritet që nga mesdita dhe mbrëmja të sjellë vranësira. Gjatë ditës së sotme do të kemi dominim të kthjellimeve. Pritet që mesdita dhe mbrëmja të sjellë vranësira, ndërsa dita mërkurë dhe në vijim do të jetë me përmirësimin e kushteve të motit.